sa përqind e tyre japin një piesë e mirë, janë inaktiv, janë pasiv, bëjnë si kur nuk shikojnë, si kur nuk dëgjojnë, si kur zdinjë gjë, dhe kanë zgjedhur këtë pozicionin e pasivitetit, neutralitetit. Si kur ata tushtohet besimi, tek e prorët, tek puna dhe tek siguria e vetes dhe familjes, ata do japin më shumë. Ato që i mbajnë për brënda do t'i nxjerrin. Në gjykimin tim, kërkon... E shef të shpejt? Të shpejt, jo. Procesi gjatë. Vetë policia shtetit, vetë drejtusit duhet të çlirohen. Fakti që zdalin drejtusit e policisë të komunikojnë një opinion publik, do të thotë që politika u ka zënë frymën, u ka thënë, rini ju se do flasmë për ju. A i nëzori si nëzori shkolla, ju në drejtore atë jo, dilë të këthesh, drejtusit e policisë nga niveli qëndro, deri niveli në vendo, duhet të thonë shqecimet për opinion publik. I kanë mundësit. Pse zdalin? Komunikojnë me publikun. Ka diçka këtu, ka diçka. Do mndesh i qiten.